Kjo është një disat I vitë radhazi që Galeria Arteve Shkodrës hapë si tush, hapsirat e saja në një ngjarje artistike që është e rëndësishme jo vetëm për galerinë, por megjithatë për mi komunitetin e artisteve të qytetit Shkodrës, cilat për tash sa kohë e kanë shndërru këtë event në një zaj, jo vetëm të themi kështu të përshfaqjes së krijimtarisë tyne artistike, por megjithatë duhet konsideruar si një aksion noshta jo ma I diskutimit të barazis gjinore, këtë mund të konsiderojmë të I kaluar, përsa jemi në muaj në mars në ditët ku, si tush, shoqëria përgjithsisht përfshihet në këtë, në marsin e grave. Janë dy data, 7 dhe 8 marsi. Pra, noshta jo në aspektin e diskutimit të barazisë gjinore, se sa më tepër tashmë si një rrugëtim I përbashkët I dy gjinive për së ndërtimin e shoqërisë bashkohore. Sepse këtu bëhet fjalë për artiste profesioniste, jo vetëm të fushës së arteve, por edhe të fushave të tjera, të cilët mendimin e tyre, pa çka se nuk janë në fushën e arteve në mënyrë të mirë fillt, e lidhin dhe e shprehin përmes krijimtarisë artistike. Pra, kjo një farë mënyrë është dhe një, të thosh, një situatë hapur që intrigon, dhe me thonë, shumë qëndrime edhe aktor të ndryshëm. Sepse të kemi parasysh sepse vinë nga shtresa të më komplekse se që mundet me paraqitë ekspozita në shikimin e saj të parë. Në këtë prizëm, për shembull, si kur të filloj me këtë këndin këtu, kene dy autore, është Loreta Zefi dhe Elsaida Musiq. Janë, si tush, edhe në kohë ka një diferencë në mjetë tyre, por po të shikojmë, I thonë, I përshkon një fill I kërkimit imazhit për tej fasadës, së dukjes së gjanave ose për të së përdiqmes të konsumuar. Pra janë momente që noshta ne nga I herë nuk arrimit dhe për tu, po që këto e vinë shumë mirë për mes asaj flus, për mes asaj shkëndije zjarri, asaj figurë që shfaqet po pritmës, ose aty në portave të djegura, të vrimuara me zjarë. Ndoshta bëti marrin veç e veç se cila funksionon me zanin e vetë. Kjo pamje amësore, si të ushe një përgdhelije, një dashurie pa kufishme. Ashtë majtë shumë mirë edhe butësisht dhe teknikisht, ashtë majtë nga autorja Gërçari. Pra kena një transmitim të, si të ushe, ambik, por që fletë për të njajtën lanë, që është amësia. Pastaj vim të kënjë, si tush, përfaqësuese artit të kultivuar të, jo vetëm të qytetit, po të shkollës artistike të qytetit Shkodrës, qoftë asaj akademike, në rastin konkret, Ermira Jahja. Jo në shfaqet, si me thanë, me tush, me një tis feminiliteti ma të dukshëm, që nuk ka qëllim nuditetin si plan të parë, po ka qëllim si thush me kap ato elemente të zbukurës, të intimes. Ngaherë, pra të zhvesh nga koka atë idenë e kërkimit një diçkaje të mishit, po ti anësh përmes dukjeve të tjera, më të brishta. Nuk mungon asnjëherë përsërisht Liliana Çefa. Ajo është e pazëvendësueshme, pra është një hapësirë murit në galeri është gjithmonë për të. Po, edhe përvijohet galeria pastaj si thush me autore të realizuara, jo vetëm si emër, por edhe si vëmendtari artistike. Po, siç është Gjeneta Kadillari, me këto si thush ujrat e saj ngjyrore që asnjëherë nuk shterrin, ku janë një përthyrje e dritës dhe e dritës së qiellit, e dritës së ujrave, e cila pastaj zbërthehet një spektër ndjenjësh që vetëm hovin kur e shoh pikturën e saj, për
vazhdu me profesoresh Ik Balkalan, si qka dhe natyrën e saj të përkor, ashtu dhe piktura e saj përman një lojë ndjesijet të, si të ushtë të një mesajë dhe të një bukurie që duket e shduket, të një loje dhe të një kërshërie shumë interesante, një drite që fshijet mes hiesh, por që është, si të ushtë, ajo drita e mbuluar, por që një njëtën kohë zbërthen gjithë imazhin e misterios që kryojnë hijet. Kena një autore këtu, e cila vitet të fundit, zoja Greta Tahiraga, vjen nga fusha pedagogjike dhe kjo, vitet të fundit po afirmohet si një piktore e zhanri, kryesisht e natyrës së qetë dhe pejsazhit, por që ka, si thosh, ka krijuar një identitet të vetin dhe në përpjekjen e çdo artisti është pikërisht kjo veçantësia përmes stilit dhe identitetit. Mundëna me thanë që e ka kriju dhe ka është identifikohet dhe piktura e saj tashmo njihet që në distancë si një si ka tush, një gjurmë të fuqishme. Po, ka një gjurmë të fuqishme. Duke viju me Ila Sandoval Ortiz, një autore e cila nuk rresh se eksperimentuari asnjëherë me forma nga më tradicionalet, po të cilët pastaj arrin dhe i përkthen, siç është rasti i kësaj pune këtu të majtën me teknikën e bru, është një teknikë e veçantë e kulturës turke kjo, po të cilën e sposton pak nga si thosh nga qëllimi i saj i parë dhe e ripërdor për të na sjellë si thosh një gjeografi dhe një ndjesi gati aziatike të një lundrimi të një vargëtari përmes themi shumë mes një gjethnaje zamakësh, por që kjo loja e si thosh e këtij peizazhi lindor gërshetohet edhe me këtë stil lindor, domethënë, pra e ruan një lloj unitariteti, qoftë mund na shpjegosh në konceptimin e veprës. Përndryshe kemi edhe Lindita Gjoken, është një artiste e cila lund me një element të përgatitur nga ajo vetë, siç është letra e riciklume. Pra letër që vjen nga ambalazhet e ndryshme, ajo ripërdor, ripërpunon dhe e kthen një subjekt të cilin ajo mendon me tregu një histori. Pra piktura e saj, vepra e saj është me dy, si të themi, me dy momente që gërshetohen me njëna tjetrën dhe i vinë ndihmë njëna tjetrës. Pra nëse ajo do pikturon të thjesht një imazh, do të ishte një imazh i pikturuar. Po nëse themi një imazh i pikturuar për një letër të ricikluar, këtu çështja fillon edhe kompleksohet për në sensin ose intrigohet, i thush me një përgjithshmëri të autores për ndodhi të përditshme, më thonë. Nuk mungon Alkida Boshnjaku, është një autore epilepse jeton në Tiranë, me shkodrën rrun kontakte të vazhdueshme përmes veprës saj artistike. Këtë herë vjen një tingull bulzash që si tush po zgjojnë dritën e pranverës, që ose mundë me thonë, kështu është një spektrë ngjyror ku thyhet drita vazhdimisht, dhe nuk mungojnë këto të surprizat e kristalta, që ajo i ka të vetat në pikturën e saj. Denisa Brahimi është një autore interesante, e cila me pikturën e saj, me veprën e saj kryesisht, e gjen veten në çdo ekspozitë dhe pothuajse ekspozitat kanë karakter kur Denisa ndodhet këtu. Është çuditshme veprën e saj sa e gjen vendin direkt. Kjo tregon që ajo ka tendencën me ndjek një morfologji dhe me ndjek një logjik të zhvillimeve të jashtme, cila përkthehet në pikturë dhe pastaj asaj i funksionon dhe ka forcën me dialogu me publikun vepra e saj. Nëse do kemi edhe këtë pikturë pranë këtu? Po, është këtë e kemi kompozu dhe kuratori si dritloja ka ndjek me një si thush me një veçantësi këtë këngë, duke kriju si thush një këngë të diellit këtu, të mesdhëut, ku ato kallëzat e grurit si thush
luhatën në në ritmin e dritës mesdhetare, ku diku në shquan, si të thush, një element të kulturës arkeologjike, identitare tonë, si që është Deja Butrintit, ku autoria pastaj ndërfut disa elemente që tinglojnë, por që kërkojnë thjesht me egzaltu, si të thush, imazhin e PR-it, në qoftë se mundem të them kështu për këtë simbolik, dhe ku pastaj kjo dritë dhe kjo dritë vere e mesdhetit kridhet në këtë kuror një flokët e një personajë grua, ku vetë mënyra se si e ka nërtu artiste me këtë grafik ngjyrash komplementare mes të verdhës bazë dhe të violetit të bazë, kap një antropologji të dukjes, po themi, të portretit të këtij personazhi, që nuk ka identitet, por kurora e lulëzume e saj na çon, na kujton shpesh kurorat e luleve të Botticellit. Eksakt. Do të thonë kena një thirrje sipas me si një frut. Një frut në shpërthime si hiper. Sala ndiqet pastaj për në hall, ku këtu kemi një instalacion të një autoreje të ri, Aurela Dizdari. Ajo lund me këtë ide në mesazhit dhe të lules, pra simboliste në thelp, ndërsa Teuta Lagja ruan atë, si thosh, kërkimin e saj personal me imazhin, po me një imazh që ajo, një imazh që ajo kërkon ta ndërtoj vetë. E merë spuntën nga natyre, po që në fundë janë copat e tokave të saja. Tokave të saja të brendshme. Nuk do të mungojnë asihirë këto intimitetet e buskuqit e këtyne natyrave të qeta. Tipiket femrës. Po që ashtu të hedhura rastësisht, kojnë gjithë energjin e ditës. Elsaida Musiq vjen me një format që në pamjet parë disi struktural, por që lidhet me botë kuptimin femnor për me regulu hapsiren, ku ajo shpesh e shesh si një elipsoidal, shpesh e shesh si një trekëndor me disa linja që ndërfuten dhe që tentojnë me regulu një masë ngjyrore, dhe ngjyrat nuk janë, ngjyrat e pastelit të zgjedhura nuk janë ngjyrat rastësishme, janë ngjyra që përgjithsisht edhe tonifikojnë dukjen estetike të një gruaje, në përgjithsi, por që e zhveshin pastaj këtë ftoftësinë matematikore, gjeometrikale, dhe na kthen në një diskutim të dizajnit dhe të rregullimit. Eksakt. Rëza Fashpuza nuk mungon asnjëherë me poezinë e saj. Nuk po arrim akoma me ndo ku është piktura dhe ku është poezia e Rozafs. Ndo është dhe është gjitha një broz. Dhe pastaj kemi dy autorit e tjera, Servet Durguti dhe një arkitekte që studion në Itali. Kjo, si thush, elementi femnor është në plan të parë dhe është me gjitha llojet e joshjeve, qoftë veshjes, qoftë muzikës, qoftë mesazhit, që rrethojnë kryesisht kultin femëror. Ndërsa një punë e cila ka dhënë vend në faqin e parë të hollit të galerisë, është një punë e autores Afeida Meta. Afeida nuk rresh se çuditur i publikun me qëndrimin e saj. Në qoftë se do të kishim një referencë historinë e artit për këtë lloj mënyre si ajo pikturon, do t'i referoheshim Frida Kahlos. Frida Kahlo është një autore e viteve 30 meksikane, e cila përfshihet edhe në diskutimet e çështjes së barazisë gjinore, të rolit të gruas, kështu me radhë që kishin filluar mu aso kohë kishin filluar me marrë za, por ajo e përdor pikturën pikrisht si një moment për t'i thënë këto gjëra. Edhe shpesh në pikturën e saj është vetë ajo. Në rastin konkret, në është ta këtu nuk kërkojmë Afeidën direkt, po kërkojmë atë
subjektin mrena, atë afeidën brenda afeidës, që është afeida artiste, ku e njef mirë, si të thush, kultin femror, edhe gjithë piktura është një regulli nërtum nga jo, që nuk e përjashton fare realitetin, por e egzalton realitetin si mas qënësi së saj dë vërtet, ku nuk mungën asaj tisi i enjes, që lidhët e bëtë kuptimin e gruas. Pyetja e fundit për të gjithë të gujit, për cilën të falenderoj, Fatmir, është një mendim juaj si, jo drejtori i galerisë, por piktori. Ta zemë të tashin fund nuk ma ke bërë ma prezantimin, edhe thjesht të mjabësh një mendim të pa anshëm edhe nga ana jo kaq subjektiv. Por të drejtë për drejtë, për një galerinë, pyren e be, qëfar mendimit kejon për artin, për temen artin e pikturës, grua shkodrane. Unë e di që nuk janë të gjitha, po në përgjësi qëfar mendimit kjo ekspozit. Për të ekspozit. Po, këtu kena një situatë cila si tush ne nuk na krijon problemin, edhe pse shoqënia shqiptare domethënë është super angazhuar me problematika jetike. Këtu dallohet një farë, jo një farë, po një si tush një njësi konkrete e gruas që bën art. E gruas që kërkon dhe është kap mas artit dhe ka kuptu këtë, si thush, këtë gjuhë, sepse është gjuhë komunikimi i arti, e ka kuptu dhe përdorë si një mekanizëm për mu identifiku si, jo vetëm si artiste, por mu identifiku si një person i aftë, nga herë noshta jo me përkthy realitetin fjallë për fjallë, po me ikë nga kjo realitet, edhe me në dhanë pamjet tjera. Unë këtu e shoh. Dhe me thonë, unë shof këtu shumë natyrë, edhe kur s'ka natyrë, shof konceptim, si një realiteti paralel. Pra, në ndeshmja ose e fshehta e kësaj dukje, është gjithmonë tendenca o mu lërgu nga kjo panoram pak agresive që ka shoqënia jonë, ose me nërtu një situatë paralele me të. Po kjo lidhët me bëtë kuptimin regulator që ka femë në vetë në universin e saj. Pra, në këtë pjesë në shumë të realizuar, dhe me thonë këtë gjë. Pastaj është institucioni që ndërton shkallët për marë me thonë këtë gjë. Duhet ishte këtu, duhet ishte atje, duhet bëhe kja. Në rastin konkret, asë mund të famë, asë me lejohet, sepse është një fushë që i fushë e minuar kjo. Por ideja është që ne nuk duhet kemi frikë për çështjet e pruarjeve, më thonë, sepse shifet që ka dhe breza, që rrinë dhe bashketojnë me të njajtat situata. Më thonë, kjo është pak a shumë se që mundëm, më thonë. Falemderes ju. Miqë të spektrum, mas fjallës e drejtorit të galerisë, Fatmir Juka, unë do të ndalim të dy piktura të dy autoreve të ndryshme. Të ndryshme, jo se nuk janë piktore, po të ndryshme në mos edhe si breze. Edhe po afiloj me një piktur të përsëresh Mira Jajes, Ermir Jaja, e cila është realizuar në vitin 2003. Kjo piktur është një nudo, po themi ose gjysëm nudo. Në fakt, është një flu, është një piktur si pas me arritur e profesoresh Mirës, e cila, në fakt, unë po e marë në atë analizën e jo specialistit, po e një gazetari, thjesht, kur i del për para një piktur e cila ka të bëj me nudon. Në fakt, ke nega që një tabu e jashtëzakonshme, duke qenë se ka egzistuar si tabu, është e fështirë që të flasin në përgjësi njerëzit për të, ose
të largohen. Shpeshere nga të rojnë në pikturë nudon me jo erosin, po edhe më tepër se sa erosin ose pornon, po në vërtet nuk ka të bëj fare me gjërat tila. Ka 3000 vjet, në 2500 vjet, 2600 vjet në Athinë e lashtë dhe në Romë para 2000 vjetësh, të cilët nudot kanë bërë artin e tyre. Janë rikthuar fuqishëm në kohën e rilindjes italiane dhe ishin të ndaluara plotësisht gjatë artit në realizëm, në realizmin e famshëm socialist. Shumë autori mbanin nudot e tyre të fshehura dhe shpeshherë edhe janë persekutuar në këtë drejtim, por në kohën e sotme tani nuk është më, edhe nuk është tabu. Praktikisht kemi të bëjmë me një flusi që thash përpara, një dushi, një arritje artistike shumë të mirë dhe unë e përmend si fakt vetëm për guximin që edhe galeritë e veprave, jo vetëm në piktor burra po themi, tash edhe unë nuk i ndaj më si Fatmiri në atë që konsiderohen barazi, tash nuk e diskuton kërkush më barazin, tash diskuton artin e ndarë në këtë lloj drejtimi. Ky është edhe guxim artistik, po njëkohësisht edhe ndjesi e piktorit ose e piktores në këtë rast, edhe ndjesi artistike. Në përgjithësi, kurimi i femnës edhe prezantimi i saj, edhe në këtë lloj mënyre duhet përbëjnë edhe atë që në përgjithësi është edhe madhësia e konceptit përmbi artin, përmbi pikturën në përgjithësi. Kështu që nderë edhe kësaj galeri edhe kësaj ekspozite pikërisht për këtë lloj guximi. Tashti do të shkojmë te një pikturë tjetër, e cila thashë ndava në breze sepse këtu kemi të bëjmë me Stelina Alilin, edhe është një vajzë e re. Sigurisht nuk janë të njëjtë në stil. Në qofë se aty kemi të bëjmë, unë i kam darë të dyja, aty kemi një stil athiniot, kurse këtu kemi një stil spartan. Si se shikoni, nude është këtu, më me eskalitur me muskë, me një lëvizje të jashtëzakonshme ujrash, me një formim të jashtëzakonshme edhe të trupit, sa, në qofë se të kemi, aty kemi të bëjmë me brishësin, ke përsëresh mira, kurse këtu ke zënjush. Halili, kemi të bëjmë me një femër të re të fuqishme. Dhe pikërisht këtë dhe shatë trajtoja, pikërisht të guxim që kjo galeri dhe ky moment të ekspozitës të regon dhe të transmeton. Ne du të mësohemi që në përgjithësi kjo është edhe mënyra më e mirë për të prezentuar. Dhe kjo është edhe forma më e mirë për të guxuar dhe për të prezentuar në galeri. Ne duhet të ndajmë atë që është e shëmtuar, jo e bukur, dhe jo estetike, në atë që është e bukur, estetike, po njëkohësisht ka brenda edhe moralin, po themi, moralin e artit, i cili nuk kërkon të shkojë në deviacione, siç rëndom, bën vaki ose ndodh, po të shkojë drejt bukurës edhe drejt skalitjes së të bukurës në artë. Kjo ishte dha që desha të regoja për të dy autoret dhe nudët e tyre në ekspozitën e galerisë të arteve, pikërisht në momentin e 7-8 marsit, pikërisht për galerinë dhe ekspozitën e kryuar për derë të grave, vajzave, artiste, piktore në Shkodër.